Jam bashkë me Fahrije Hotin, Vasfije Krasniqin, Elhame Muqollin dhe Shyrete Tahirin, me katër heroina të cilat janë simbol i forcës, simbol i guximit, simbol i mbijetesës, por po ashtu simbol i sukseseve të Republikës sonë. Do ta përfaqësojmë së bashku Kosovën tonë, të gjithë qytetarët tonë në mbledhjen e Këshillit të Sigurimit. Edhe pse është një ndër mbledhjet e rregullta që mbahen vazhdimisht për Kosovën, ne do të sigurohemi që të dëgjohet zëri i gjithë qytetarëve tonë, do të sigurohemi që të dëshmojmë se si Kosova vërtet është histori e suksesi, përkundër përballimit të dhimbjeve të shumta dhe sakrificës së jashtëzakonshme.